Sot në orën 10 në sallën e Këshillit Bashkiak u mbajt mbledhja radhës e Këshillit Bashkiak Lushnjë. E pranishme ishte edhe kryetaria e bashkisë Eriselda Sefa. Kryetari i Këshillit Bashkiak Erjet Dhima hapi mbledhjen. Ai prezantoi rendin e ditës. Pika e parë ishte projekt vendimi mbi miratimin e fondit për familjet në nevojë që të trajtohen me ndihmë ekonomike deri në 6% të fondit të kushtizuar për bllok ndihmën ekonomike, si dhe ata që do të trajtohen me fondet e buxhetit vendor për muajin qershor 2023. Pika e dytë, projekt vendimi për përfundimin e procedurës së privatizimit të banesave shtetërore që kanë mbetur pa u regjistruar në DVAŠK Lushnjë. Pika e tretë vazhdon me projekt vendimin për miratimin e tavaneve përfundimtare të shpenzimeve të programit Bugjetora Fatmesëm 2024-2026. Edhe pika e fundit ishte informacion për raportin 4 mujor mbi monitorimin dhe zbatimin e bugjetit të bashkisë janar-prill 2023. Kryetari i grupit këshilltar të opozitës Klement Çela ngriti shqetësimin e banorëve për ndërprerjen e ujit të pishëm tek pallatet para fabrikate Lagja Loni Dhamo. Banorët janë gjendur të papërgatitur për këtë situatë sepse uji sjellsi nuk e ka njoftuar. Pjesën e ujit të pishëm konkretisht në lagjen Loni Dhamo, të pallati para fabrikat. E vetme ankesë tyre ishte fakti që nuk janë njoftuar, nuk kanë njoftim për ndërprerjen pa kriter të ujit pishëm. Pra ka disa momente që ikën dhe vjen uji 2-3 orë dhe për këtë nuk kanë asnjë njoftim. Shqetësimi i madh pasi në orë në këto ditë vapë edhe piku, mendoj që duhet marrë një masë. Pavarësisht se mund të ketë avari, defekte, këto janë pranueshme, por gjithsesi njoftimi duhet të jetë. Njoftimi mbas së kemi të vlerë, ka pas një problem tjetër, në jam informuar disa orë dhe kjo ka ndodhur për shkak të temperaturave shumë të larta, ka pasur një avari në lidhjen elektrike me pompat e konjakit, është ndërhyrë më një herë dhe më pas ka filluar furnizimi normal të gjithë qytetarëve. Pra ka qënë vetëm pikërisht si rezultati temperaturave të larta, ne dje kemi pasur edhe zjarë pikërisht për shkak të avarive që kanë sjellë linjat elektrike për nga temperaturat që kanë qënë shumë të larta ditën e djeshme. Shpresojmë që temperaturat do vinë drejt rënjes në mënyrë që të kemi sa më pak probleme si me zjarë, për që të shtu edhe me probleme në ujë. Pa tjetë që ne jemi grupet të punës janë dhe të shmëri, në mënyrë që të ndërynë në mënyrë të meja ershme, ashtu si që bëndë dhe dje. Dhe në bas riparimit të defektit, qyteti Lushnjës vazhdoi furnizimi normal, si dhe në ditët më parë. Mbledhja zgjati vetëm 10 minuta, edhe pikat e rendit të ditës u miratuan pas një kundërshtim nga antarët e këshillit. Në mbledhje mungonin shumica këshilltarve të opozitës.